Qendra e fëmijëve e balonat në Cerrik është vizituar sot nga ambasadori gjerman Helmut Hoffmann. Zoti Hoffmann është pritur nga kryetari bashkisë Cerrik Altin Toska dhe kryetari qarkut Elbasan Bukurosh Stafa. Qendra ditore, e cila frekuentohet nga fëmijë të komunitetit rom dhe egjiptian, menaxhohet nga Caritasi me mbështetjen e qeverisë gjermane. Kryebashkiaku i Cerrikut Altin Toska, pasi uroi mirëseardhjen ambasadorit, u ndal në rëndësinë e kësaj qendre, e cila tashmë është shumë funksionale, ku marrin shërbime shumë fëmijë të komuniteteve të ndryshme. Më pas të pranishmit kanë vizituar ambientet e qendrës balonat. Ambasadorit e drejtuesit e pushtetit lokal kanë marrë pjesë në inaugurimin e sistemit energjetik 100% diellor, i pari në llojin e tij në Shqipëri. Në prononcimin për mediat, ambasadori Helmut Hoffmann vlerësoi punën që po bëhet në këtë qendër, ku marrin shkollim dhe shërbime të tjera fëmijët që i përkasin kryesisht komunitetit rom dhe egjiptian. Ne do të investojmë projekte të tilla në mënyrë që kësaj shtresë t'i garantojmë një nga kushtet themelore në një shoqëri demokratike, atë të arsimimit. Qeveria gjermane do të vazhdojë të financojë projekte të tilla, por është detyrë e komunitetit dhe pushtetit lokal që t'i mbajë ato dhe t'i vërë në eficiencë. Ne kemi 25 vite që mbështesim seriozisht Shqipërinë duke financuar në shumë fusha dhe betejë ajo në radhës do të jetë mbështetja për arsimin dhe konkretisht për atë profesional, pasi dhe tregu i punës ka shumë nevojë për njerëz të kualifikuar. Të gjithë së bashku duhet të punojmë me idenë për të ndihmuar njerëzit në nevojë dhe jo të shpërdorojmë fondet që të tjerë t'i japin në mbështetje të projekteve në Shqipëri.